po filmi Luizit, ore shif kush e ka po filmin, shifi, se lene ma kjo kjo t'gjot bajnë 200, 300, 400, 500 Tësh hajdeni, o hajdeni o po myllim, hajdeni në Cineplex se mos harroni. Po filmi Luizit, ore shif kush e ka po filmin, shifi, se lene ma kjo kjo t'gjot bajnë 200, 300, 400, 500 Tësh hajdeni, o hajdeni o po myllim, hajdeni në Cineplex se mos harroni.